Pas 21 qershorit, buxhetet e 61 bashkive të reja do të varen edhe nga qeveria dhe vetëm pas 1 janarit administratorët e rinj do të jenë të pavarur për të vendosur vetë. Drejtori i Agjencisë së Zbatimit të Reformës Territoriale Artan Shkëmbi zbardh në një intervistë për televizionin Ora News skenarin sipas të cilit do të veprohet me bashkitë e reja për periudhën tranzitore pas së zgjedhjeve deri më 31 dhjetor. Bashkitë sot kanë buxhetet e tyre, të cilat do të vazhdonin normalisht sikur të mos kishte ndodhur reforma, por edhe komunat kanë buxhetet e tyre. Në rast se gjatë procesit të bashkimit të bashkive dhe të komunave do ketë vështirësi, buxheti i shtetit ka parashikuar një fond prej 20 milion dollarësh, të cilët do të shpërndahen pikërisht për këtë gjë, që ministri i shtetit do bëj propozimin për çështjet vendore, do bëj propozimin për katës dhe qeveria do të vendosë shpërndarjen e këtij fondi në varësi të problematikës, të nevojave, po edhe të asaj çka ne kemi konstatuar në bashkitë e reja. Nuk do të lejohet as ulje taksash edhe as ngritje taksash në momentin nga konstituimi dhe deri në dhjetor. Por një kompetencë që kryetarët e rinj të bashkive e fitojnë sapo marrin postin është ajo largimeve nga puna dhe emërimeve të reja në administratën e tyre. Kryetarët e bashkive që në momentin e konstituimit kanë të drejtën të punësojnë sa të duan edhe këtë duan, por gjithsesi ne jemi aty për të asistuar ata. Kreu i Agjencisë së Zbatimit të Reformës Territoriale garanton se në këtë periudhë tranzitore 6 mujore nuk do të ketë probleme në ofrimin e shërbimeve për qytetarët. Sot ka disa nevoja imediate që lidhen le të themi me para përgatitjen e vulave të bashkive, sepse me qenë se njësitë e reja të qeverisjes vendore ndryshojnë edhe vula ndryshojnë. Ne jemi duke përgatitur nipte dhe reja, pra kjo është periudha imediate që ne përpunojmë që gjithë problematika që lidhet me institucionet dhe tjera të zgjidhet pikërisht në këtë periudhë përpara datës 21 qershor. Ndarja e re territoriale administrative do të jetë një test jo vetëm për administratorët e rinj të njësive vendore, që tashmë nuk do të menaxhojnë më vetëm një qytet, por një rajon të tërë, por edhe për qeverinë. Në bashkëpunimin që ajo do të duhet t'u japë edhe të përzgjedhurve që nuk do të jenë nga radhët e saj.